Pasi sot është dita ndërkombëtare e fëmijëve dhe e cila është thyer vetëm në një ditë festive, por edhe në një ditë për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimit ndaj fëmijëve. Është dita kur vetë fëmijët shprehin lirshëm për të thënë të drejtat e tyre. Në Shqipëri, Kosovë dhe në mbar botën kjo ditë u kushtohet atyre me organizime dhe aktivitete. Festa e fëmijëve i dedikohet dhe më shumë hapësirat e lira pa makina në kryeqytet në mënyrë që ata të festojnë. Qarkullimi i ato mjeteve do të kufizohet nga ora 6 deri në orën 17 në disa nga segmentet kryesore në kryeqytet, ndërsa është hartuar dhe plani i lëvizjes për mjetet e emergjencës dhe atyre të policisë. Do të ketë kufizime qarkullime të automjeteve në bulevardin Dëshmorët e Kombit, duke filluar nga Ministria e Brendshme deri në fillim të Ish Hotel Dajtit. Bulevardi Dëshmorët e Kombit, duke filluar nga ura Ish Hotel Dajtit deri në kryqëzimin e rrugës Ismail Qemali, ndërkohë që gjatë ditës së sotme ka devijime dhe të disa linjeve të autobusëve urban në kryeqytet.